Kalimi i drejtorisë arsimore rajonale në Korçë dhe kthimi i Elbasanit në zyrë arsimore është kundërshtuar sërisht nga Këshilli Bashkiak i Elbasanit. Këshilltari i Partisë Demokratike Blendi Himçi tha se Elbasani do t'i përdorë të gjitha rrugët për të ndryshuar këtë gabim deri tek protesta. Quhemi qyteti i arsimit dhe kulturës. Ponderojmë personalitetet e arsimit dhe të kulturës. Por e rifeksoj, neve ngritëm një problem si Këshilli Bashkiak herën e kaluar. Transferimin e drejtorisë arsimore. Dërguam edhe një kërkesë ministres arsimit për të na dhënë informacione e qartë pse pikërisht drejtoria arsimore kishte kaluar në varësi të Korçës, të drejtorisë arsimore Korçë dhe pikërisht drejtoria jonë do të kthehet në një zyrë arsimore. Të dhunosh arsimin e Elbasanës është të dhunosh të gjithë arsimin kombëtar. E di që kemi patur një qëndrim publik të përbashkët. Ashtu e kemi. Dhe vazhdojmë ta kemi. Unë them që nuk duhet ndalemi këtu, ndoshta të përdorim dhe instrumenta tjera, siç është instrumenti i peticionit, po pse jo dhe i protestës, për ta rikthyer drejtorinë arsimore në Elbasan dhe për të rikthyer dinjitetin arsimit të Elbasanës. Të gjithë jemi të ndjeshëm, të gjithë kemi aspektin sensibilizus për çdo arsimtar dhe për të folur në emër të tyre. Dhe në këtë kuadër do të thoja që të vazhdojmë atë që neve e nisëm në mbledhjen e kaluar të Këshillit Bashkiak. Kryetari bashkisë Qazim Sejdini po ashtu mbështeti këtë pretendim të këshilltarëve duke garantuar që do të jetë krahtyre. Jemi në krahun tuaj, jemi ndajmë të njëjtin mendim dhe vazhdojmë të njëjtin kërkesë. Ministria e Arsimit vendosi kalimin e drejtorisë arsimore rajonale në Korçë dhe pavarësisht disa kundërshtimeve nga ana e këshilltarëve në Elbasan, asnjë reagim nuk vjen nga Ministria e Arsimit.